Ronela, e pam që je rikthy edhe te konga magjike. Po. Më pëlqejnë shumë festivalet. E kemi kuptu, edhe nuk hek dorë, edhe pse ndoshta ai e dëshpru ndonjëherë prej festivalit. Jo, asnjëherë. Mund të them që benefitet më të mëdha muzikore, edhe këngët e mia më të mira unë kam dhënë në festivale. Për mendimin tim, një artist nuk është artist nëse nuk del në skenë para një publiku të gjallë, para duart trokitjeve live. Një artist nuk është artist, po nuk këndoj live edhe po s'këndoj mirë, po duhet të provosh ti. Po s'krijove eksperiencë në skenë, ti nuk mund të përmirësohesh. Po ai i cili fiton, a do të thotë që duhet të ketë shumë shoqëri me artistas për shkak që votat mbaren nga artistat apo jo? Jo, unë gjithë këto vite që kam marr pjesë, gjithmonë kënga e mirë, qoftë edhe pa shoqëri shumë artistash, gjithmonë ka dalë pa. Plus, me sa di është edhe votim publiku, është edhe votim njërie që mblidhet edhe kreon një gjë. Po, nuk ka dalim fa, unë shpesh gjë shumë njërë që thonë, e, dhe shkosh festival, si së përton, kupton? Kjo është... Shumica artista vion të tiritum, kur vjen puna me qenë pjesë e këtyre spektakleve të mdoja. Po, sepse e shofin gjithë si një... Si një moment që të shkojmë të afitojmë i çmime dhe po nuk ranë dakord me vetur çmime në parë nuk majmë pjesë. Sepse vetëm këtu të ne ndodhë kjo, në gjithë botën ke spektaklit mrekullueshme që shpërndajnë çmimet ndryshme se shë thënë që ti që fitove gjithë çmimet ti e më i mirë dhe ti që nuk i mojë gjitha nuk e i mirë. Këtu të ne artistët nuk kanë eksperiencë skenash, është vetëm klipe, këndonë klip, ti shkon koncert për emocion apo jo? Shkon koncert për adrenalin. Për emocion, për dashuri, për eksperiencë. Për gjitha, artistin skena e mban, kupton?